Konferenca përshtyp në zyron ovale të shtëpisë së Bardhë, ku Donald Trump deshi të përshëndeste sipërmarrësin që u kthye në krahun e tij të djathtë, thuajse një bashkëpresident. Gjatë javëve të para të mandatit të tij, u zhndërrua në të vërtetë në një miting të presidentit, i cili foli për gjithçka, përveç se për të lavdëruar Musk, ndërsa ky i fundit bëri disa ndërhyrje të shkurtra dhe u përball me pyetje të parapërgatitura nga gazetarët pro-Trump. Njëri prej tyre, duke folur për ndërhyrjet e gjyqtarëve që përpiqen të bllokojnë urdhrat ekzekutiv të presidentit, si të paligjshëm ose antikushtetues, i ktheu përmbys akuzat për abuzim me pushtetin ndaj gjykatave, duke e pyetur nëse me që ato bëjnë çfarë të duan dhe kanë pushtet ta bllokojnë, nuk do të preferonte të shkëmbente postin e presidentit me atë të një gjyqtari. Një tjetër e shtyu të bëj humor me një incident të supozuar me presidentin francez Macron, të cilit bashkëshortja i kishte dhënë një shuplak nga emigracioni tek borxhi publik, nga ISIS tek Afganistani duke kaluar tek tarifat, inflacioni, Ukraina dhe lindja e mesme. Trump kaloi nga një temë tek tjetra, ndërsa her pas here lavdëronte Musk që qëndronte në pranë tij me kostumin e zakonshëm të zi, një kapele të Doge-it dhe një bluzë me mbishkrimin Doge Father në stilin e titujve të filmit The Godfather, ku mbari për një kohë të gjatë në eshtje dhe me duar të kryqëzuara. Musk po onte me kokë ndërsa Trump fliste. Përpara se presidenti t'i dorëzonte si dhuratë lamtumire një çelës të madh të artë të shtëpisë së Bardhë, Trump vlerësoi punën e Musk, duke thënë se ekipi i tij do të vazhdojë punën dhe pa të, por shprehu bindjen se Elon do të vazhdojë të merret me të nga larg, duke ardhur kur të jetë nevojshme. Presidenti renditi disa shkurtime shpenzimesh, kryesisht modeste, të cilat i paraqiti si shmangje të keq përdorimeve ose përdorime egzotike të taksave të qytetarëve. Kur i dha fjalën Musk, ky u mjaftua me falënderime për besimin që i kishte dhënë Trump dhe premtoi se angazhimi i tij do të vazhdojë nga distanca. Ai pranoi se objektivat fillestare, kursime prej 2000 miliard dollarësh, nuk janë arritur, pasi ndryshimi i mekanizmave të burokracisë rezultoi një mision thuajse i pamundur. Proceset janë shumë të ngadalta, deri tani kursimet sipas Musk kanë arritur vetëm në 160 miliard dollar, por ai është i sigurt se do të rriten vitet e ardhshme derisa të ofrohen me objektivat. Pyetja e parë që u drejtua kishte të bënte me një hetim të publikuar një ditë më parë nga New York Times mbi përdorimin e ketaminës dhe substancave të tjera narkotike nga ana e tij, që Musk ka deklaruar gjithmonë se i përdor në doza të kontrolluara për të përballuar episode depresive, por sipas të përditshmes, përdorimi i drogës u shtua gjatë fushat të zgjedhore, ndërsa edhe jeta e tij private u bë më e çrregullt, me konflikte me ish bashkëshortet, veçanërisht me këngëtaren Grimes, e cila kishte kundërshtuar daljet publike të djalit të tyre X në Mar-a-Lago dhe në shtëpinë e Bardhë. Musk refuzoi të përgjigjej, duke deklaruar vetëm se për të, kjo gazetë nuk ka asnjë besueshmëri, pasi kishte shkruar gënjeshtra edhe mbi çështjen Russiagate. Për djalin foli më vonë kur dritat u fikën dhe një gazetar e pyeti për një mavjosje në fytyrë pranë syrit. E sfidova djalin tim X të më jepte një grusht në fytyrë dhe ky është rezultati, u përgjigj ai. Në fund, Musk e cilësoi transformimin e tij në këshilltar dhe marrëdhënien me Trump dhe qeverinë jo si një fund, por si një fillim. Por presidenti do të ketë nevojë për kontributin tim, do të më thërras dhe unë do të jem gati të i shërbej vendit. Në përpjekje për të shmangur ndjesinë e një divorci të zymt, shkruan Corriere della Sera, Musk madje komplimentoi Trump për mënyrën se si kishte restauruar zyron ovale, duke lyer tavane me ngjyrari.